Pati që dy në qanë emocione, sepse janë e që një rëndë si e dveçant, janë e që që nuk mund të përsejit në shumë herë, por e, gjithmonë duke ditë diferencët me disë ekipeve, na kena artohu jo ato pretendime që mund kene ekipet e tjera, e grupit tonë, por kemi arme shpallosin ato vlerët tona, losin futbol, ashtu si shdin, dhe të regojmë vedin. Duke po vishësin e këty në skuadrëve që losin që kemi për balë, ne pak mund të ndryshojmë, por gjithsesi, në ndeshje e Chelsea, sigur vajzat të zbatojnë të detyra taktike, që i kena ba gjithë këtë kohë në stërvitje, mendojmë që do të bëjmë një paraqitje më të mirë se me Chelsea. Pa di sotën që do ndryshojmë diçka, do t'ja lëmë nesër fush lojës, në shime dhe t'i shifni nesër. Kjo është një provë për ne, që në vitin e arshëm të punojmë më fort, që vitin e arshëm të regojmë në vlerat tona reale. Gara Vllaznisë është që të regojmë vlerat tona të futbolit tonë. Kjo është gara jonë. Pastaj goli edhe mund vinë, në kjo se na tregojmë vlerat tonë edhe vajzat i zbatojnë ato detyra, edhe goli mund vinë. Natyrisht lush përballë këtyre ekipeve me emër është gjithmonë emocionuese. Është një përvjellësi për ne të luajmë kundër këtyre ekipeve, të marrim sa do pak experience. Po shikoni që është e vështirë ndaj këtyre emrave? Ne e dina që sepse kemi luajtur edhe në kombëtare me ekipe shumë të mëdha me emër që disa nga këto lojtarë lozin për ekipe si Chelsea, Paris e tjerë, nivellet e dim që nivelli është shumë i lartë në krahasim me ne, por ne do japim maksimumin që të marrim experience edhe brenda 2-3 vitesh të rivalizojmë.